Drejtori i përgjithshëm i Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe udhëheqës tjerë, përfshir kryeministrin britanik, atë italian dhe presidentin e Ruandës, propozuan angazhim të ri kolektiv për të forcuar sistemin e gatishmërisë dhe përgjigjes duke përdorur statutin e Agjencisë Botërore të Shëndetit. Presidenti i Këshillit Evropian tha se bota duhet të mësojë nga COVID-19, duke u kërkuar udhëheqësve nga çdo pjesë e botës të bashkohen për të propozuar veprime të përbashkëta në nivel ndërkombëtar. Pandemia tjetër nuk është në pikpyetje nëse do të ndodhë, por kur do të ndodhë, prandaj duhet të jemi gati dhe nuk kemi kohë për të humbur. Ky traktat mbi pandemit do të ketë rënjet në statutin e Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Ajo do të mbështes parimin e shëndetit për të gjithë, dhe përmes këtij traktati, qëllimin kryesor është të nxisim një qasje gjithëpërfshirëse për parashikimin, parandalimin dhe përgjigjen më të mirë ndaj pandemive, tha ai. Rregulloret ndërkombëtare për shëndetin ekzistojnë dhe zbatohen nga OBSH, por ato mund të mos merren parasysh nga vende që kanë më pak pasoja. Pavarësisht detyrimit që vendet të ndajnë të dhënat kritike për epidemitë me organizatën, Kina nuk pranoi ta bënte këtë kur shpërtheu për herë të parë koronavirusi. Zyrtarët e OBSH-s kishin pak mjete në duar për t'i detyruar ata të ndanin informacione, gjetin një hetim i Associated Press vitin e kaluar. Konferenca e së martës nuk solli asnjë tregues që ndonjë vend së shpejti do të ndryshojë qasje. Kina, Rusia dhe Shtetet e Bashkuara nuk ju bashkuan në shkrimit të deklaratës. The time to act is now. Tani është koha për të vepruar, bota nuk mund të pres derisa të mbaroj pandemia për të filluar planifikimin për pandemin tjetër. Ne nuk duhet të lejojmë zbehjen e kujtimeve të kësaj krize dhe të veprojmë si të mos kishte ndryshuar asgjë, pa drejtori i përgjithshëm i OBSH-s. As usual. Javën që shkoi Organizata Botërore e Shëndetësisë u kërkoi vendeve të pasura që të dhurojnë 10 milion vaksina kundër COVID-19, që të fillonte fushata e vaksinimit në të gjitha vendet e botës në 100 ditët e para të vitit. Asnjë vend nuk shprehu gatishmërinë për të ndarë vaksinat. Nga më shumë se 459 milion vaksinat e administruara në të gjithë botën, shumica janë shpërndarë në vetëm 10 vende, 28% vetëm në një. OBSH shpreson që marrëveshja të arrihet deri në maj, kur zhvillohen punimet e Asamblesë Botërore të Shëndetësisë.